Faktikisht, sot mund numërohen rreth 51.000 të punësuar në sektorin e turizmit. Në 2015, ende nuk kemi një shifër përfundimtare nga 2016, por pa diskutim që ne mund të shkojmë deri në 250.000 të punësuar në 2025, dhe objektivi ynë është që të jemi 100.000 plus deri në 2021, që jo rastësisht në fjalën time përkonde me mbylljen e mandatit dytë qeverisës, për cilin askush nuk ka dyshim se do ta ushtrojmë me përgjegjësinë më të plotë.